Prandaj ti jash dhe ai prandaj. Prandaj ti jash dhe ai prandaj. Vetëm ka shkuar në finale, që le të shkojë banor në finale. I vetmi dallim është që ti je ish banore këtu, edhe mundesh me përkrakon dush. Rinesa është finaliste. Shikon. Po garan për çmimin e njëjt si Fatmire. Po ajo ka hyrë thjesht për të mbështetur Fatmirin. Një sekond. Ajo ka hyrë për të mbështetur Fatmirin. Pa mikrofon jetu fol Ledion. Jetu fol pa mikrofon. Artist. Thjesht ajo ka hyrë për të mbështetur lojën e Fatmirit, okay. Se s'është duke bër lojë. Ledion, kemi bërë në treta vetë çado, tash po ti e ke mbështet Kenin, ke lot lojën e Kenit. 1-1 je me Rinesën. 1-1 je oj goce, 1-1 je. Kështu që edhe ti ajo që ke për pra lojën e Kenit. Mos e paraqitoj tjetër. O mashtruf. Po zot. O mashtruf. Bravo Ken. Po ky ti je çesh motorisht mashtruf, Ken. Çfarë rrik tu? Ju lutem, ju lutem. O mashtruf. Bravo, bravo Keni. Sepse do lave. Albios, Albios. Trafiksu ti pse do lënga vetëm. Po kam qenë po vllave për ty. Po mi më. Okej, po e përmbyllim këtu katim. O mashtruf. Okej, Keni. Ti vjen këtu e rrejt e Fatmirit për vase tani po i lëpi. Ke shku qel, qel kanë ndaj banor si qel edhe qel kanë gjun finale se s'kanë. Albios, se kishe tan me ko. Po i ka gjun as kanë qiu qel finale. Albios, Albios. Ti e mësuj fshi komë tjerëve. O, hypi autobuzit futja për Austri. He, Albiosi. Gjome qonë ju pashtoni mu për lodhe për studio së shpe. Na një një amon. Se si qëllë kënë qënë finale. U, a shumë, të më shumë vota se ty mora. O, qëllë, të kënë qënë qënë se s'ka në minu. Ke shku qënë finale. Ju lutem. O, keni, o, keni. Të lutem, të shtonë qënë. O, keni, o, keni. Mua më vjen keq për ty që bie prej një budallaj. Regjia, ju lutem, ja ndalni mikrofonin, po duam të dëgjoj balonin. Regjia, ju lutem, po duam të dëgjoj balonin. Unë po çaj jam që na për kraj ne Alfonso. Për kraj Fatmirit, njësi. Banor, banor, keni. Keni. Gjesi, keni. A keni pak respekt, bre, të lutë na. Ardisa, jemi të folë kështu që gjysorën të atë. Unë e propozoj që është banorët me i largu për emisionit, sepse nuk përdojnë me majtë regullë, të janë vesh kur t'ju bojnë pytje na me thonë diçka. Nëse vazhdojnë me ritmin e njëtë, ose me njëherë mund është me i largu, se kështu nuk mujnë me majtë ku gjo. Nuk më interesojnë mu... Nuk më interesojnë mu frustrimet e Albiosit, ose frustrimet e Ledionit, ose frustrimet e Kleas, me shfrym lefin e vetë të mësë për në lënë me bo emision. Kështu që nëse nuk janë të gatshë me ndëgju, këtu në shpi nuk janë, në letë në lirojnë studion. Antigon? Albiosit edhe Kleas edhe Rinesës. Në një fazë të lujës, është normale që me qenë grupe edhe me qenë të mbledhur në një grup për mu mbrojt për i tjerve. Është fare normale me qenë, qka di unë Kleja me Kenin, Albiosi me Fatmirin, Muqaraku me Qelen, fare normale. Për që ato ekziston finalja. Për që ato ekziston finalja. Se shkojnë lider të ecë për para e ata për krasit mesin për masë. Këtu është problemi të Rinesa, e cila është finaliste, mos të thëmë edhe Gjesi, e cila është finaliste, e rrinë në krak të Fatmirit. E pretendojnë me marë vota për vete. Kur i kam dënju në krak Fatmiritu? Mram. Kur? Mram. Për qa? Se ofendoj a i dhe i thosht e Vlorës që... Ku do fleu unë sot, a ka nëjë krevat dobi? Po pëse i rritë Vlora afrati? Shkun ke ti me e ma të ka u Vlora? Ska gojë e më fojë? Si që do bëjmë, ore? Si shte lidi me Fatmirin? Kua dhe Vlora se ke ka bimë? A do më lesh të flasë, ordiarë, se se ka me të flasë?